për momentin jemi arkat e parafunit ose varietetin e parafunit jemi duke vjellë. Jemi duke vjellë varietetin Green Smithin, pas ta kem me vjellë Pink Lady-n. Sos që ja ka qenë ma adapt si kur vitin e kalum, pra, po kvaliteti ka qenë shumë mirë. Që nga gushti, kur fillon vjelja e varitetit gala, në pëmishtet të nazmiut në Kovrog, kjo proces vazhdon deri në muajnë të torë, në varsi të variteteve. Nësa është kvaliteti edhe sasia, tregu është i pashmangshëm. Investimet në varietetet e gabuara, gjithashtu zhvillimi sektorit të bimëve të emta, ka bërë që Kosova sot të prodhoj sasi të vogla mole në raport me mundësit klimatike dhe toksore. Pa, nëse i morim dhonat sa e importojmë, atëherë na jemi shumë të vegjel sa prodhojmë. Besoj që dhonat shumë herë janë edhe pasakta, ne nuk prodhojmë më shumë si 20% molla për vendin tonë. Sasia më e madhe e frutave të kësaj pëmishte i takojnë klasit të parë dhe të dytë dhe shkojnë direkt për konsum të freskët. Ne planifikojmë pëmishte të nxjerrim 60% klasën për shitje, kurse 40% le të shkojmë për përpunim. Edhe del, jemi të kënaqur të gjithë, është i kënaqur dhe shitësi edhe përpunuesi, po edhe unë si prodhues. Prodhohen të fillu nga psokat, lonxhet, ufla mollës, rakia, xhemat, edhe shumë më shumë produkte tjera që prodhohen nga molla. Mollët dhe shumë produkte tjera të pemtarisë mund të jenë mjaft fitimprurse nëse kultivohen në formën e duhur. Ndër faktorët më të rëndësishëm të suksesit në këtë sektor janë zgjedhja e kultivarve adekuat për kushtet klimatike dhe toksore, si dhe mbikëqyrja e duhur.